Partia Socialiste në vitin 2021 ka patur 104.000 vota që nuk i kanë prodhuar mandat. 104.000. Pra, në Tiranë 20.000 u dogjën kot, tuk morit 21-in, e kështu me radhë. Edhe PD-ja ka patur një 60.000. Këto janë fakte për të thënë që pavarësisht se Edi Rama mund t'i përdori gjitha instrumentat, është prapë sistemi që e ka në favor. Jam dakord. Nga ana tjetër, Partia Demokratike ka votat që ka, por të gjithë gepin e masë. Të gjithë gepin e masë. Lësi, sa mandat e ikën? Të njerëz që nuk votojnë, po pra po. Të gjithë gepin e masë. Të njerëz që nuk votojnë, nuk janë ndalon Edi Rama që të mos i marri Partia Demokratike. Nuk frymëzon Partia Demokratike, por nuk i merr. Dakord. Dhe për të thënë këtë tjetrën, pastaj ndihem atë tip senit. Por jemi në politikë kur themi 12 vjet, 12 vjet korrupsion, bjerje pushteti. Po ta rrëzojnë antidemokratik. Një sekondë. Puna është kush e rrëzojnë vota po shtetin. Por kush do e rrëzojë? Numri dakord, dakord. Në Amerikë me 70 milion vota, në Shqipëri me 700.000 më kontrollohen më. Ta mbaroj se e kam. Kontrollohen, pse çudit. Me sa duket, me sa duket, perceptimi për non gratan, për hetimin e doktorit, për korrupsionin e doktorit, për korrupsionin e flamurit, që ja thosht edhe gazi, tani e ka shok gazi ato e kështë më radhë, është që janë më rëndë se sa Rama. Dhe Rama ka i parti shumë të organizuar që nga 20-ta ndryshën nga këta tjerët. Ky është një faktor. Një faktor tjetër pse nuk bashkohen këta, dhe pse nuk bën sens bashkohen në fakt, është që nuk është vetëm aritmetik. Pse s'bën sens bashkohen? Ta themun. Mirë, pse s'bashkohemi mirë, po pse s'bën sens? Ta themun pra. Kjo më çudit. Ta themun pra. Sepse ti e di që nuk është vetëm aritmetik, është edhe kimi. Në qoftë se unë votoj ty nesër. Po ti e drejtë ty s'bën sens. Votoj se se je ndryshe nga ai. Nuk shkon te Berisha. Në qoftë se ti votohesh me atë. Po bën ai pra, po bën ti po jamson ai të po bën. Po skrijove identitet tënd këtu. Këtë po kërkoj pra, të them identitetin. Po bën ai. Po këtë po them identitetin po të them. Po se na bune lëm shumë. Se ti e të marr mua unë po doja sfet të doktorri o ti. Po jo ra jo. Po them polin ora. Po pse dhe mua si doktorin tani? Po po më çuditë tash. Ja të drejtë, sa ja ti atë për atë ka të. Po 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 ti vini 4 orë studio lot. Atë ka të jemi afër. Ka një fakt. Me Sali Berishën vërtet nuk mos fitohet sepse nuk e arrin atë pikën kritike për ta thyrë Ramën mbi 750.000 vota. Por pas Sali Berishën Edi Rama nuk rrëzohet. Pra kur them pas Sali Berishën, pa votat e besimtarëve të Sali Berishën. Është saktë. Ata që e shohin si kish, që po nuk është ai zotria ose e bia aty, ata e braktisin kishën. Ai është prift aty vëlla. Kështu që a ka një rrugë që ju të bashkoheni me votën e doktorit pa tani për tani. A mund të ta them shkurt? Tani për tani se jemi në politikë në fenë gjithmonë. Ipsen, se vi ata ta mund të ta them se nisë ai se ti po të dalë kandidat për kryeministë nuk e di. Floger, ta them unë shumë shkurt pse. Deri sot ne diskutojmë për një zinxhir pa ndeshkushmërisë. Është bërë zinxhir i madh. Pse? Nga 2005-a kur Berisha bërtiste për nanën dhe më vonë tha po ishin deklarata politike këtu, tregoi që Berisha po vazhdon zinxhirin e pandeshkushmërisë. Dhe kur e vazhdon zinxhirin ti e pjesë e korrupsionit. Sepse o do e këpusësh. Jam dakord. Çfarë po ndodh? Çfarë po ndodh? Pse janë bashkë? Se po diskutoni me këto janë bashkë sepse në këtë moment po rrezikohet këputet ky zinxhir. Dhe po u këput ky zinxhir deri para deri në 2021 nuk ka qenë rrezik putja e zinxhirit. Sot është dhe këto janë detyruar të bashkohen sepse do mbajnë zinxhirin. Pra, sot janë kushtet e diskreditimit këto. Problemi i madh me u bozi nxhir me ty Rama nesër ikën doktori vjen ti. Po jo mos e ato që do dalin me jo mos e mos e ngatrohat. Se ato që do dalin kundra këtyre do të vjen edhe kushtin para opinionit publik që ne s'do të bashkunojmë në asnjë formë me këta. Atëherë bëhen besueshëm. Po si çeket ti? Ata keni qenë ose nuk do rat nga qielli. Po leje bur mos bër diversion kot. Unë po them këtë që sot ato janë bashkë se duan të mbrojnë kputjen e zinxhirit, që po e kput spa. Tani ju doni të zëni vendin doktorit, që ti jo më jo, nuk po them unë vendin doktorit. Nusja, ju ndrurët i thonë. Unë nuk po them ti zën vendin doktorit, se ajo pjesë e PD-s që ka mbetur nuk funksionon pa doktorin. Unë po them që duhet të organizohet një pol i tretë, i cili duhet të ballafaqohet realisht me këta të dy. Se këta të dy janë bashkë, nuk e di pse. Gjë në atë shqetëson këto që janë bashkë të dy? Jo, po i bie që të lini Ramën në pushtet prapë. Si? Kush ta serrin pushtet Rama? Po pse Rama me gjithë Rama nuk e Rama ka një opozit. Falem fal. Rama lejo shifrat se shifrat ndryshojnë. Shifrat ndryshojnë punën e parë. Punën e parë Ramën e kanë alarm se ka rënë. Ajo që thotë që diskutoi Zula përpara është që Rama ka rënë, nuk është më 7800 vota, është 780.000 vota. Rama rrezikon të 600 sa mi vota. Të 600 sa mi vota. Të 600 sa mi vota. E 400.000 Berishës, e 700.000 në treg është problemi i madh. Okej.
Ta shikojmë skuadrën, është problem i madh me pyetje. Jo, po bëra pyetje ka përgjigje pa divon. Po është shkurtër. A do pranonë të vinin deputet nga Berishës vinë ke juva? Si? Deputet doktorit vinin te ju. Si të vinin? Po sepse varta ka integritet. Në momentin që shikojnë ata që sfitoi ky, ato që kanë integritet që ato në listë do të bëjnë vetting. Ato që kanë integritetin për të përballë me këtë që po themi ne, me këtë pandyshkushmërinë që duhet kput ky zinxhir për të shkërmoj gjëja, ato në moment për po unë nuk jam shi. Për të ardhur drejt jush. O Nestor, unë po bëj thirrje në mënyrë të vazhdueshme të formohet poli, se unë si kam dalë për Zot ta formoj polin. Unë kam dëshirë të ndodh.